Ky është një rast specifik, pasi bëhet fjalë për një parti të pozicionuar qartazi, jo vetëm në spektrin e djathtë, por edhe në një pozicion opozitar, sigurisht që është një pozicion opozitar i moderuar. Besojmë se ka hapësirë, pasi këtu bëhet fjalë për zgjedhje vendore. Nuk kemi mundur të shmangemi nga kundër vendosja që normalisht kemi në rrafshin e politikës së ditës, por kemi mundur të identifikojmë pikat përbashkëta dhe shqetësimet përbashkëta, cilat kanë bënë nga njëra anë me domosdoshmërinë për të ndërtuar një politikë konstruktive në rrafshin e reformave dhe të qasjeve ndaj atyre reformave që kanë bënë me shtetë formimin, reforma ndrejtësi, apo reforma teritoriale, sido që të përfundoj, unë besoj se ky është një shembull pozitiv për politikën, për shoqërinë shqiptare, e cila me plot drejtë pret nga aktorët politik më shumë arsye dhe më pak zhurmë. Në funksion të zgjedhjeve pushtetit vendor, që janë zgjedhje administrative, nuk ka pse të mos krijohen premisa për koalicione më të gjëra, që janë koalicione qytetare në funksion qytetar. Unë doja ilustroj me Tiranë. Tirana është një qytet që përshkon në shifrat e 1 milion banorëve. Ka probleme të mëdha të karakterit urbanistik, por edhe social. Dhe mjafton të shikoni shtëpitë sociale që kanë 5 vjet që rrinë bosh për shkak të konfliktualitetit politik. Mjafton të shikojmë që akset kryesore të Tiranës mbesin pa u ndërtuar, rrugët janë në mënyrë më katastrofike të mundshme sepse ka konfliktualitet politik. Kështu që ne jemi për ndërtuar koalicione të gjëra mbi bazën e parimeve dhe vazhdojmë të jemi në oponencë për sa i përket politikës së madhe. Ka një predispozicion nga dyja palët për diskutuar për çështjet e karakterit parimor, jo për çështjet e interesave të ngushta. Nuk kemi një parti interesave të ngushta, një parti serioze që kërkojmë të predominojë çështja e principeve politike.